Qeni i bën gropën shqiptarit, kapet në kufi me drogë në makinë. Policia greke ka sekuestruar 15 kg marijuanë në një makinë që drejtohej nga një shqiptar i cili u arrestua. Operacioni për kapjen e makinës me drogë u bë në kufirin shqiptaro-grek në Lorida, Sajave, Igumenic. I arrestuari është i moshës 22 vjeç dhe droga që ai kishte fshehur në pjesën e pasme të makinës është gjetur nga qeni antidrogës i quajtur Avra. Brenda në mjet, në një vend të improvizuar enkas midis sedileve të pasme dhe bagazhit me ndihmën e qenit Avra, u gjetën dhe sekuestruan 14 pako me 15 kg e 500 gram marijuanë. Brenda një jave në të dy anët e kufirit të qafë botës, policia shqiptare dhe greke kanë kapur rreth 140 kg marijuanë.